Prej 79-ës janë në qëtë barakë këtu. Qëtu jena met. Barakat janë të vjetra, 50 vjeçare gati, ju vjen era. A po bëhet dimri se sa men ato? Po qysh jo? Të ngrihesh vëllau. Në qita kreveta flejna. Qa i ka gjetë burri. Që çfarë të myktë janë? Këtë është e myktë veç burri e ka ndreq që është t'i gjetë. Këtë shiu mrena të hi. Po, krejt ato janë. Edhe janë të ndrume, i të ndrume ato i verika. Përshëndetje e dashur shikues të Zarfi i Mërgimtarit. Jemi në qytetin e Drenasit, saktësisht te lagja e Feronikelit. Tash kemi ardhur tek një familje 7 anëtarëshe, po shkojmë po ja hapim derën, po shohim qysh e kanë gjendjen, për çka kanë nevojë, po i ndihmojmë. Edhe po shpresojmë që s'kemi me harru e me i dalë ndihmë sa herë që kanë nevojë. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. A da mysafir? Po mërë qysh je? Qysh je? A je mirë? Qa po ban? Qysh po kalon? Zoj? Qysh je? A je mirë? Qysh po kalon? Dole me vizitu pak. Hajr bofshit. A jeni mirë me shëndet mas pari? Jo. Allahi, ju. Pse ju? Po e Trupi nuk ma prodhon vitaminën B12, për çdo muj marr injeksione vitaminës B12. Veç e rrëzohet. Edhe jam medikamente në kokra qashtu vitaminave sene. Zoti shëroftë. Qysh e ki emnin? Jeton. Jeton. Po. Ti Zoj? Unë Mervete. Mervete. Sa vjet e ki Jeton? Unë 61 i baj sivjet. 61, mashallah. Qysh po jeton? Si krejt populli që është në qëtë kohë, prej 79-ës jam në qëtë barakë këtu. Prej 79-ës? Me hongër me pi, kanjëherë kem, kanjëherë s'kem e sene, edhe populli na ka nimu, kush na ka njoftë e sene, Zoti i shpërbleft, po për ma shumë s'kina mujtë me bo, as unë e vetë, as dikush tjetër. Po. Qëtu jena met. Barakat janë të vjetra, 50 vjeçare gati, ju vjen era një baski, nuk mundesh me ngule sene se janë myk, ja, ato i vericat e sene, janë kalb, e ju vjen era sene qështu. Po, Mervete sa anëtarë jeni këtu? Vetë shtata jam. Vetë shtata. Pesë fëmijë kam, katër djem e një çikë. Çfarë moshe kanë fëmija? Djali ka 24 vjet me aftësi të kufizume, katër herë u bë operim. Ai që do tash. Shkoj te mjeki se e ka bë operim gunin se e ka thy pilxhamën. O Zoti e rujt. E ka Tjerë fëmijë, tjerë fëmijë, çfarë moshe kanë tjerët? Tjetri ka 22, edhe ai smut merr gjak. Apo? Tretin e ka me aftësi të kufizume. Katrin e ka me me bje sheqeri, edhe çikën e ka. Po. Vetë jam prej unaza, me gur, te mjeki që të A krejt fëmija smut kërkon? Që? Të parin e kam me aftësi të kufizume, dytin e kam anemik, edhe o bo operim të venave të kamës. Po. Kom lyp ndihmë në Facebook, ma kanë pagu, ja kanë pagujt operimin se s'kom pas. Mrena dy javëve që nuk u çeke në operim, i shkoj ke kama. Po. Tretin e kam me epilepsi, të katërtin, ma të voglin pi djemve e kam i bje sheqeri. Shkrije sikur qiri. Të ashtu. Me idare, qysh e keni punë me idare? Valla, mos më na nimu hollë kena tham, hen 21 këqyrë në Klan Kosovë, ku të dush hen, veç që kjo këshia që të dalë prej tushit, qëta ma kam pru për Bajram, qëta që të prej krejt senet i kena marrë prej tina. Një hoxhë i Glloborit mi ka pru ulëset, që të na nimu. Do me thonë, një po përdor që t'i laqe shumë. Krejt. Krejt. Unë thash që në dy anë kom marrë gjak, gurt i kam vesh, për ju nauza, në një qizim të thellë, më kanë thënë më shumë i bë. A merrni naj ndihmë me sa naj social a diçka? Ja, ja. Jo, a? Pse? Vetëm bereqeti Fisnik Dvoronit që na bje qështu për Bajram ose për fëmijë. Po. Qështu që i ka i merr ka 20 euro tash se ju dol. Ose dikush, dikush që na njeh, që kem kushtet e se në vjetë. Po. E ti je mart, do me thonë, e kon këtu je martua, ku je kon ma herët? Ja, që të... Këtu. Që të bashkë? Që të bashkë prej fillimit. Ti je ardhë nuse këtu? Që të jam, i Koshonit jam. Apo? Po. Edhe që të bashkë jem. Po, apo bëhet dimri sa men ato? Po qysh jo? Të ngrihesh vëllau. Qysh jo? A keni pas dru, a keni pas? Që shtë të na pru dru, shpërejtën e kam që ti këshist, thash ma ka dho shpërejtën. Edhe sane që shtë mi ka dho këtë vejta të do në mazget atje. Po. Edhe më ka nimu. Se ju ty beskejna se kisha pos. Si isha dalë bre këty më po krejt bota si thujnë. Se ai njeri prej të mira nuk del. Po. A keni bo naj kërkesë në komunë për shtëpi a diçka? Kena bo. Edhe? Kurgjë hiç sen ndonjë të Zotit. Jo, a? sen. Jena mejt qëty, dej kur ka thonë Zoti. Zoti ju nimoftë. Këf dikush, inshallah mër Allah tana të mirat në këtë dynja, në dynjaja qoftë. Amin, amin. Si munet, si s'munet, shnë shkushme. Amin. A po jeni pak me kallzu gjendjen në shtëpi mrena? Hajde një mrena. Që këtë krejt pikë. Edhe atje të dritaret, krejt është e qeltë. Këtu kena ngjitë drasa se u my krejt knejnaj. Të drasa i kom gjithë Këtu krevejta që, në qita krevejta flejna. Qa i ka gjetë burre. Në deponi. Që miku atje poshtë qysh është. Që, të krejt i ka shtu burre këtë. Dhe s'ka sen këtë. Është i ftohtë dritaret. I cila? Është i ftohtë. Qysh jo, krejt shivna e mrena. Krejt thyme janë që, lastik kanë. Që krejt xhamat e thyme janë. Kjo knejna krejt është e shtume. Që. Këtë veç e ka shtru që është e burri, se ka gjetë laminatin. Që të njallë mi ka pru që të keramika për bajram edhe i kena shtru. Që, këtë këtë mykë, knejna që ashtu është. Që qartë mykë të janë. Këtë është e mykë, veç burre e kanë rejsh që është të i gjejtë. Një në Mitrovicës në i ka pru qëtë keramika, i kena nrejq. Se katastrofë, as kam kuzhinë, as që të i lojent. Edhe këtë knejna, njëni, në i ka pru keramikat, edhe këtë për bajram i ka lyp burre. Si se kam djalin me aftësi t'kufizume, pa të pija mbetën, në shtrejt tani. Që të shpëret ma ka kojshia, edhe këto. Që kënejna qysho? Që? Kënejna i s'ka sen. Sen dynja të zëtë. Që që po mrena kënejna? Drosat shumë. S'ka sen, këto janë dhe shtafeta që është qërë. Lumë, ziti, këtë. Qysh të kënejnaj? Qashtu anë e lumë. Edhe kënej jo qashtu njejt, veç drasa, dimnit ftëft, verës zheg, së në rrëk të mrena. Të tapeta me thuma, do. Këtë tavolin ma ka pru hygjaj globorit, këtë ulzet mi ka pru hygjaj globorit. Ty na një se s'kena pas sen heq. Edhe dritaret mi ka pru një shok e fëmijve, i kena në rrugë që të dritaret. Pa pet shi për na e mrena. Që që shok në Po. Krejt shiu mrena të hi. Po, krejt ato janë. Edhe janë të ndrume, i të ndrume ato i verita. Edhe prapë Po bëdejava apet, mëna, mëna apet smut, marun, krejt me i lau që krejt, krejt dokumentat i kam këtë djallit madh, të janë të burrit, këtë ati që me, me epilepsi që ka është, të mija që atje qikës i kam që aty pusht, krejt pej barokës, pej salanitave, të morë smuja. Unë e pak të kokra nuk muj me nejtë. Se rrëzohet, përplaset fill pa vitamina. Njerë në mujtë e marrin injeksionin. Qashtu edhe vajza. Ja. Arë boshë, do të është problem. Po është problem, e ja qoftë të të mira, gjithë kujna. Amin, amin. Që ke bicikleta jotja? E jem. Ky me bicikë Po, dhanet, me ta djalin e podala. madh me qito, qështu? Në kom s'moj se më... Së nejs për ju nauzavi rreth për Kështu shpive. për lepra, për lepra, Që e kishe pas ma herë diçka të fa bimë, të fa. A bori për lejpra. Bori, po të. bori, po, leprat i kam mropa. A lepra? Po, apo, apo, Shet jemi lepra. Sa e ki, sa lepra? Po jam në afër 50 copa. 50 tepra i ki? Po, po jam i kqyrë. Te stash e kqyrë, stash. Që ata po duhet me i shite me bo naj ilaç, që naj diçka. Që bicikël A më që të letër me na qelë? Po? Pac. Kush ka mundësi dikon, Së e keni 300 euro dhuratë të gurbetit. Me na çu, Allahu i shpërbleftë. Gjona është i muri, e kena ble. Ata që kanë kontribu edhe ju për punën. Amin, a keni një numër telefonit? Po. A muni me na thonë? Po. Thuje. 044 907 966. Në rregull. Inshallah s'kena me harru as na as njerëz të mirë që po na kqyrin. Faleminderit shumë Zoti. E veç na bani hallall edhe. Hallall e hakikat e nera ju rrit. Zoti. Sa është se ka hjek shumë u rrit pa babë. Mhm. E i kisha lut ata si kanë mundësi dikun. Bile naj ditë sa është. Po. Me gëzu me fëmijët vet. Mhm. S'kisha dasht më shumë. Po. Se shumë ka hjek, si peshkive, si. Zoti ju rujt. Ishte i burgosun. Mhm. Qa më po?